Palestinezët po përgatiten për muajin e shenjtë Ramazanit mes luftës në Gazë dhe masave të shtuara të sigurisë nga policia izraelite, ndërsa bisedimet për arritjen e jashtëpushimit deri më tani nuk kanë sjellë rezultat. Mira policia vendosën në rrugët e ngushta të qytetit të vjetër në Jeruzalem, ku dhjetra mira besimtar pritet të shkojnë për lutje çdo ditë në xhamin Al-Aqsa, një nga objektet më të shenjta të fesë islame. Zona e konsideruar si vendi më i shenjtë nga hebrejt, që e njohin atë si Mali i Tempullit, ka qenë një vend ku ka patur përplasje mes palestinezëve dhe izraelitëve. U bëi thirrje atyre që do të vinë në xhamin e bekuar Al-Aqsa, përfshirë banorëve të Bregut Perëndimor dhe madje edhe banorëve të Jeruzalemit, që me qetësi dhe mënyrë paqësore të falin namazin. Të gjithë duhet të përmbajnë udhëzimeve me qetësi dhe durim. Kjo është xhamia jonë dhe ne duhet të kujdesemi për të. Ne duhet të mbrojmë praninë e muslimanëve në këtë xhami, të cilët duhet të jenë në gjendje të hyjnë në numër të madh dhe në mënyrë paqësore e të sigurt. Por ndryshe nga vitet e mëparshme, dekorimet e zakonshme rreth qytetit të vjetër nuk janë vendosur, po ashtu edhe në qytetet e tjera në të gjithë Bregun Perëndimor të Pushtuar, ku rreth 400 palestinezë janë vrarë në përleshje me forcat izraelite ose kolonët hebrejnë që nga fillimi luftës në Gazë. Ramazani këtë vit i gjen palestinezët në një situatë tragjike, me masakra, krime kundër njerëzimit dhe gjenocid ndaj tyre, kështu që në komunën e Hebronit vendosëm të shënojmë Ramazanin vetëm me rituale fetare dhe të ndalojmë të gjitha festimet dhe dekorimet e rrugëve. Policia tha se po punonte për të siguruar një muaj paqësor për Ramazanin dhe kishte marrë masa shtesë ndaj atyre që nxisin dhunë në media sociale. Policia e Izraelit do të vazhdojë të veprojë dhe të lejojë kryerjen e lutjeve të Ramazanit në mënyrë të sigurt në malin e Tempullit, duke ruajtur sigurinë në zonë, theksoi në një deklaratë. Për pjesën tjetër të botës muslimane, policia e Izraelit në Al-Aqsa për një kohë të gjatë ka qenë një ndër çështjet më të debatueshme dhe udhëheqësi i Hamasit u bëri thirrje palestinezëve që të marshojnë drejt xhamis në fillim të Ramazanit, që në këtë rajon fillon nesër. Unë shes stolit gjatë muaj të Ramazanit dhe sende shtëpiake që njerëzit i blenjë mësë shumë të i gjatë dhe para këti muaj. Si që shikoni, rafet janë plot, se nuk ka shqitje për shkak të situatës me të cilën po përballemi. Ne shpresojmë që autoritetet izraelite të lejojnë njerëzit të hyjnë nga Bregu Perëndimor për Ramazan, pasi ky është një muaj i shenjtë dhe njerëzit vizitojnë Jeruzalemin për të lutur në xhamin Al-Aqsa. Shpresat për një armbushim i cili do të kishte lejuar që Ramazani të kalonte paqësisht dhe do të mundësonte lirimin e 134 pengjeve izraelitë të mbajtur në Gaza, duket se janë venitur, ndërsa bisedimet në Kairo kanë ngecur. Megjithatë, ka dhe nga ta që presin, pasi ka pak alternativat të tjera veç shpresës për paqe.